Bujqësia mbetet ende e burimi kryesor i mbijetesës së malësorve. Neve me kamerën tonë vizituam fshatin Sukluq, i cili është mjaft i njohur për prodhimin e postanit. Por edhe pse Sukluqi është një ndër zonat me prodhim më të lartë në vend, vështirësitë e fermerëve sa vinë dështohen. Dhe kryesorja është tregu i shitjes, i cili gjithnjë është në pikpyetje. Bostani është një ndër kulturat më të vjetra që ka kultivuar njeriu. Për të mësuar më shumë mbi kultivimin e këtij produkti, duke e pasqyruar të gjitha etapat, nga përgatitja e tokës, mbjedhja, shërbime gjatë rritjes, ujitja, vjelja e deri tek shitja, neve intervistuam bujkun Zevdet Vukaj. Farën e kom sigurua prej agronit Nicaj, ajo është një prodhues farnash i cili mendoj se në Malzi nuk është barës kërkush me tani, edhe e prodhon kvalitet, edhe çdo merret prej duarve e stina, prodhimi stina, i takon klims, edhe i takon vendit këtu ku jetojmë, se nuk është e ardhën as prej Shqipnijet, as prej Kroacijet, a Bosnit, a prej dika tjetër, por është e adaptuame me klimen e këtu, se la jo, si që mjelet, ajo e lëstarton. Si mjetë, kom vazhdu me një farë tjetër treqi, është zbulua, marbella thirët, edhe kom provua, du me i provua në dy pjesë. Dhe më thonë, marbellën e kom mjell me 21 prill, edhe e kom mjell me 21 maj. Dhe më thonë, dy pjesë që kom nda kështu, ka 2.000 gjak, 4.000 gjak. Dhe më thonë, cilësejt kom bostan 18.000 gjak. Faron e kem të njoftun këtu, edhe treglu ka të njoftun, si Malizi, si Bosna, si Serbia, si çdo vend që i shkon më shqit. Ky lloj bostanit është edhe senzacia, ajo është me lashtë. Do më thonë, ata kom vunë bostanin senzacia me 12 prill. Jam ka pregatit me vunë të njële, mirë po, koha kje e ashtu e mirë që nuk e kom vunë as pak të njëlet, por ja ashtu në natyrë është rritë, ja është zhvillua, edhe ka përparua shumë mirë deri këtu. Sa lartë dhe e keni mjedhur bostan? Janë gjithsej dikun rrëth 25 lardhejsh bostan. Ashtu që i këto 25 lardhej ka da në 5 faza. Dhe me thanë, në 5 periula, që është me 12 prill, deri me 21 maj i kom dato periula, që mos më ardhë tanë për i herna, por me pasën 5 fazash, se edhe une kom ma kolaj me prodhua, edhe kom ma kolaj me shqit, edhe është një periull, po të thuash gati 2 mujore që tregu ka bostan. Ashtu që në atë metodë kom shkua tash sa vjetë, por është problem këtu tregu, se mos me kënë problemi tregut, mendoj se këtu ziqka të milim, këtu kishte edhe me lejë. Por neve të na mungon tregu, e aty e kemë më të malin problem. Unë mendoj se mrena 10 ditve, po maksimumi 15, do të dalë me prodhim tem bostanin në shqitje. E ende vetë nuk e di se ku duhem e shqit, as si duhem e shqit, as ku i duhem e shqit. E aty është problemi maj më thivini. Dhe problemi tjetër është se importi prej vendeve të ndryshme ne na edhe shtërgon, nuk në len me shqit bostanin ose çdo prodhim tonë, përshkak se vjen prej Shqipnijet, vjen prej Turqijet, vjen prej Macedonijet, Greciet, ashtu që aty është problemi i madh në vendin tonë në tregun malazes. Por, kur me analizua, na jem Malizi në rajon është maj shtrejtej në saj përket prodhimit. Se në Malizi kur zjansë prodhohet, zi që ka na duhet me importua edhe qëmimet i kemë shumë matë nalë. Deri sa dhe klasën punëtore në duhet me ble, në vjenë prej Shqipnijet, se pa ata s'kim me muja s'me punu. Dhe më thanë një punëtur kushton 25 evra me ditja tina, plus me hangre me pije edhe me vëzit dy herëndit. Dhe më thanë ato gjitha janë shpenzime për ne, dhe më thanë i kalon 30 evra një punëtur. E kur me analizua dhe me logaritë se sa ka punua,
po të thuash, a thua ja vlen, a po s'ja vlen. Ashtu që, a shumë shtirë, saj përket prëlozve në malësia të unë dhe zeta, në malësia ku do jem, se jem, po të thuash, tonë të barabartë në këtë drejtim, por shpresojmë se do të jetë mirë. Është vështirë të kultivohet bostani dhe kushtet klimaterike sa janë të favorshme? Po, sot me mjete dhe teknikë që ka dalë, kur gja nuk është shtirë me prëllua. Është shumë lehtë me prëllua gjithë qka, jo veç këto perimet, por gjithë qka që ka do njëri sot me prëllua, është shumë lehtë në krahasim me të kaluamen. Pse sot janë mjetet, teknika, mënyrat, materialet që është kolaj me prëllua, por si që thash është problem me shitë. Se unë para 20 viteve nuk kishë mujë ka zbostan me prëllua. Me i papas 10 punëtorë të mitë e non-stop me kenë familja 10 antarë që dalin tanë në punë, 25 lardhe janë shumë shtirë me prëllua. Se mënyre e punës, mënyre e vaditjes, mënyre e ushqimit, në krasim si që është kënë përpare, me krasim që është tash, ka dalim të malë si dite e nata. Ashtu që unë me i punëtur, naturisht duhet edhe disa raste me i marë si kur që është me mjellë bostanin, si kur që është me vjellë bostanin, ose një rast që e zënë puna punën, atër do të me marë punëtur ma shumë për me letësua vehtën, se tanë këto punë i kam ba me një punëtur që i kam mujor. E pa punëtur me ditë nuk mund bëhet kur gjanë, por ato e në raste të rala si që është si të shepërmeta mi edhe në dvjellunit edhe në i rast tjetër, atër në duhet me marë ka 5, 6, 10, 15 punëtur e në varët se saj ljupën njëri jutë. Sa kohë është dashur që ju të mbjedheni gjithë këto lardhe të cilës apo përmëndët dhe t'i bëni, t'i sjellni deri në këtë fazë? Po, mjellja e këtyne, këti bostani dhe më thanë që e përmeta, 18.000 gjak që i kom mjell, për gjdo mjellun i kom mjell ka me ka 3 punëtorë, elu me ta 4, që ajtë si kom pasë, se e kom pregadit zhë qkahen për parën, ashtu që është kënë kolaj me i mjëllë, veti 4 të punëtorë, 3 punëtorë e vëmë të 4, ashtu që për 5 ditë e kam mjëllë të tanë. Tash, me e mirë mbajtë, me e vazhdua kështu ma tejna, me punëtorin tem, unë e ushqej, unë e lagi, se e kam sistemet e i kam me mjetet të ashtuzme që këto i baj vetë. E ma shumë të shfryzoj rastin në këto të laguna edhe ushqimin e shfryzoj natën. E ditën nuk e lagi, asë nuk e ushqej. Me përskatë, s'kom pa nevojë si mjetë më shumë se 3 herna, se është kënë koha e adaptuame, edhe është kënë e përshtachme për perimet tona. Do më thonë, saj përket fush s'hapun, nuk ka pas kur i farloj s'munjet, aty kem pas fatin, edhe nuk kem shpenzua shumë në bare mbrojtse për me mbrojtë bimen. Dhe me thanë, si që tash 3 herë është përskat dhe i tashë, s'kam pa nevoj ma shumë. Kurse vitin ne kaluëm, ka të kullë 7-8 herë me përskat bostanin. Juve e përmëndet se për 10 ditë, bostani juaj do jetë gati për të darë në tregë. Doa të di sa jeni të informuar për qmimet të cilat cilën në tregë dhe sa do jetë qmimi apo kostoja që ju do e vëni prodhimit tuaj? Po tonë në varet dheri të momenti si cilët situata në pjatë. Këtu janë tre giganda në Malëzi, dhe më thënë është Lakovici, është Voli edhe është Franca, cilët ata dirigojnë me qmimet tonë. Se ata importojnë malna prej vendeve të ndryshme, edhe ata erzojnë qmimin edhe mujnë me qo qmimin. Ata mujnë me mbajnë qmimin tonë. Dhe më thënë, na nuk jemë ata që mujnë me diriguën në drejtim. Pos janë këta tre. Ata tre punojnë sigurisht me Ministritë Bujqësisë, edhe ato i kanë ato njërët e tynë e si e cyrshve shfundi punës, na nuk mujmë me dirigua, e të na mundgonë. Vetë organizimi i unë këtu, që nuk formohet i shëqat, e bujzve, atë na kim me kenë mretën në qmime, në prëllime, në ushqime, në gjithkahën. Dhe më thonë, aja është mundgesa e jonë, e cila ende nuk e kemë zjeti zjuhtë përbashkë, për me formua i shëqat,
buzve për me pas, me dirigua me ziqka që ka ndollet këtu, se në gjdo vend zhvilluam, në gjdo shtetë që janë shti zhvilluam, bujësia i ka shosjata të veta, e la ta dirigojnë me qmime, me prodhime, me ziqka. Na këtu kemë med veç o zëtë në animo. E njaja është fjale e funit e jona, kur zhjan tjetër, edhe ka pak ndoshtë edhe përdurët edhe i loj korupcionit jo, po të nëpëka që jam në pasi qka, po një ka mënyrat të ndryshme, veç funi punës prolusit e kanë problem shqitjen ma shumë të në teritorin e Malizi. Të ndalemi tek Ministria Bujësis, sa ju kanë dikmuar ata? Keni gjetë mbështetjen tek Ministria Bujësis qoftë për fara apo për diçka tjetër? Po, Ministria Bujësis ka afrua shumë gjana prolusve të bujësis, që është gjinaf gjdo njeri që meret me bujësi ose menon të meret me bujësi mos me shfrydzua, se ndoshta s'ka me kënë zithmonë kështu. Se, do me thonë, shumë gjana, Ministria Bujësis nimon në farna 40%. Do me thonë, mua më kushton i bim 37 centa. Në ato 37 centa, 40% të këthen Ministria Bujësis. Plus, një hekter bostan të financon 180 evra për atë hekter. Dhe më thonë, aja është inim simbolike, por është e mirë për nevet. Atëherna, edhe në mjete teknike, edhe ato, në ato të nimon. Dhe më thonë, qka do të blesh, ose qka do të planifikosh, 40-60% nimojnë. Edhe më dashtë me qili jubël, që është nevojshme, e pa qilunat ubljave këtu nuk ka ujë, se vitin e kaluam për shembull, both njerës kanë hjekzi me ubla për pun të ujtë. E tash, Ministria Bujësis financon 50% edhe i birojnë ublat me mashinë, edhe ven elektropumbat e pregadit ujtë deri në gryk. Gjithçka të gatshëm edhe në atë shpenzim që të bashti, do më thonë 50% i kthejnë. Do më thonë është ardhi i punë, që është e mirë edhe i nimon çdo lloj prodhuesit pa marrë parasysh sa prodhon perima, prodhon diçka tjetër, me shfrytëzuar është shumë mirë atë. A vlen që të merreni me prodhimin e bostanit? Sa ja vlen në fund, meqense edhe e keni pasur vitin e kaluar bostan, po ashtu ndoshta edhe vite më përpara. Sa ja ka vlejtur dhe a mendoni se edhe këtë vit do ja vlej? Po me ta thënë të vërtetën, unë kam prodhuar deri në 400 ton bostan në vit. Ka raste që javlen me prallua, po ka edhe raste që s'javlen. Për çanë, që e vitin e kaluam, ashtë 6 centa kila e bostanit. Edhe 2 centa ti ka lan ministria, se faktikisht ti ka lan 4 centa ministria, por ato 2 centa ti ka marë blesi, trektari. Dhe me thonë, ty të ka dalë 8 centa kila e bostanit. E me 8 centa nuk mu që me e prodhu bostanin. Aja është problemi tek ne. Se qmimi është shumë i lodhun, edhe gjdo prodhuas i bostanit, për me dasht me pas diçka fites, për me dasht me pas motiv për tardhmen, për me dasht me përparuën bujësia, për me dasht me arrit diçka i bujk, me shkollua fëmina, me ndërtu i shpia, me ndërtu diçka. Gjdo kilë bostanit që shitet, në arë 15 centa shumë lirë. Atërna, në 15 centa mujmë me pa me sëmëve që në start, se tek të fillojnë tanë për njëherë dikuj që i vjen ma i pari, bele a kapi që minë të mirë, por i dyti e i treti, atërna ta, që ka thone e fjalë, bjen për tokë, se bjen qmimi, atërna duhet me lanë se je i detyrueshëm, me lanë se kjo nuk është problem që i duron për me mbajtë të shpia ose në bimë, këtu ku është, por këtë kur të vinë momenti me vjelë, o duhet me vjelë ose duhet se shkëndam, për 3 ditë kjo shkëndam. Aty është problemi tek ne maj mali se mënyra e organizimit tregut është zera. Sa e në të interesuar malësore që të meren me bujësi? Po, dikur para viteve 92, malësia vetëm, po të thomë 95% janë marrë me bujësi edhe kanë mbijetua me bujësi edhe kanë pas fites me bujësi edhe malësia anë ngritë dhe anë zhvillua prej bujësit. Mirë po sot,
është tjetër pamje. Peshe këtë fushë kësajte, para viteve 92, nuk kemuj me pas kur ku i parcel të papunume. Por atër në shqit materiali, se më kanë 24 milion Jugoslaven, cilët e kanë hangër prodhimet tona, e sot 600.000 smujnë me konzumua ata që ka prodhojnë malësia e zeta. Malësia sot është shumë e pa interesume për bujësi. Kem metë si që është shembulli, jam që jam kënë bujësi edhe s'kom pas rrugdalje tjetër, nuk kom dashtë më marrë me diçka tjetër, se aj që e ka zjeti rrugdalje tjetër, edhe ka pasat kurajo më marrë me diçka tjetër, ose ka pa i vizion më marrë me punë tjetër, aj e ka lëshu bujësin edhe merët me ato zjana tjera. I pjesë bujësish që nuk kem pasat kurajo më marrë me diçka tjetër, por jem marrë me bujësi e kem vazhdua, por është jo në numër i madh, por i numër i konsiderueshëm, por këta që janë prodhues, janë bujqë të mirë edhe prodhojnë kvalitet, çdo prodhim që je punojnë e prodhojnë. Ashtu që sa i përket rinis në malësi, tanë në gishtat dorës mu që me një satë rinë merën me bujqësi. E aja është fatkeqësi për vendin tanë, por është fatkeqësi edhe për shtetin ku jetojmë, se aty ku nuk ka prodhim, nuk ka asë zhvillim. Pra ta smalësia nuk zhvillohet, por më ka mbeti shtu si është. E ku zhvillohet, ata që merën me vlera të ndryshme, e me pun të ndryshme, se sa i përket bujësis, veç me mbjetu me hangri kapshat bukse, nuk ka perspektive në këtë vendin tonë.